vajza e madhe, djali i dyt ka shumë qef, ky vogli nuk ka bash qef. Thot ma mirë jashtë e tjera, se në Kosovë po thot gjithë. Po, se po thot në Kosovë gjithë jetë njëjtë e vet. Ky vogli thot ti shkon në Kosovë e harxhet parë një pushim se bën të mirë. Bile shkon tjetër ka e bën pushimin më të mirë. Po, kon ka nejt një javë u shku tjetër ka. Pa i kësaj të voglës. Konatës voglës. Po. Ka i ka po edhe bjerit ka pak. Shtet me vizitu Kosovën për 1 minutë, çka u kishe thënë ashtu? Marë ca ma shpesh në Kosovë, se shumë mirë është. E mes me harru Kosovën, me jetu edhe këto, me këqyr edhe këto. A që mërgjimtar që janë pak po dojnë me harru ashtu nuk Po, kanë qef marë? po. Këta të rritë, po. Rritë po. Po, E ju jetoni në po, jashtë vendit? po. Në cilin vend? Minhen. Edhe ju a vini shpesh këtu? Po, Keni fëmijë? po, 3. Sa kanë qef ata me marë? E i madhi, vajza e madhe, djali i dyt ka shumë qef, ky vogli nuk ka bash qef. Thot ma mirë jashtë e tjera, se në Kosovë po thot gjithë. Po thot ma mirë me vizitu? Po, se po thot në Kosovë gjithë jetë njëjtë e vet. Për çata. Po thot që këtu s'ka Po. që me vojë gjithë njëjtë? Aha. A vjen me juve praj? Po, kon ka nejt një javë u shku tjetër ka. S'mi u blika heq? Ja, hiq. Se mërë çka ko qef të vende tjera? Çka thot ashtu? Zi, thot, më shku në herë tjetër ka, po thot, biç në Kosovë. Me vizitu edhe tjera të shtete. A keni qef ju, se shumë mërgjimtarë shpenzojnë shumë pare për marrë në Kosovë, që Po. mundën me i vizitu Po. edhe shtetet tjera. Po, ky vogli thot, ti shkon në Kosovë e harxhet parë një pushim se bën të mirë. Bile shkon tjetër ka e bën pushimin më të mirë. Si këtu jo me i taku familjar. Ja, bakshish, po. Ku jep një bakshish? Po, jo, po, ja, japim. Vazhdoni hala, se pak e kanë ndërprej kështu e kanë, nuk është që mërgjimtarë ku japin shumë bakshish. Sikur përpara në kosh veç ka pak i bi, bakshish. Ja, po shumë. Familjarve tua, po kënej ka... Fëmijët janë krejt jashtë. Kërkon se kam, veç të burrit. Krejt motrat janë, motra daj, mi gjallar, krejt. Jep që ti bakshishe këtyre të burrit, a? Burrit. Kujna ma shumë? Pa i kësaj të voglës. Konatës voglës. Po. Ka, i ka, po edhe bjerit ka pak. Natës unë sa mirë që do më tani pas në raportet e mira Po. edhe i jep bakshishe. Po, A ju respekton ajo? po, shumë. Dy ata respekton, ha me madhe. Punata janë. Po. Punatën e vogël për dallojshe pak. Po, Punat e madhja. jo se kjo i ka pak gjendër ka bash njërë sukur e madhja. Për që ta i një mojnë. Edhe nuk është që ku i vnoj ka. Ja. Se tash punatat këto, ka edhe që ku me di që s'folin jeseli mo me Po, një bakshishe. po, ja, këtu nuk janë ndonë. Dalim bashke. Sa ndjeni këtu në Kosovë? Ndeçan, i sniq. E keni zonin i sniqit? Nuk është që ku në i kontaktëm atje. Kumërës Ndeçanit jemi. Katun. Kur vini në Kosovë, a vizitoni edhe qytete tjera, që është për juve? Apo rrini veç në Ndeçan? Jo, shkojmë për shembull në Prizren, shkojmë në Prishtinë, në Penë, Gjakov. Ka të në Kosovë. Se kështu me i vizitu edhe familjarët edhe sa ju del ku, sa qëndroni zakonisht? Pa e barë tash që është vinë, se ka herë për shembull këta të jashtë, dikush vjen në ngusht, dikush vjen në shtator, dikush unë vi pak ma vonë. E nuk shiem bash me këta të jashtit. Se pak ma vunë për edhe. Pa e se unë e kum punën që ashtu. Diç vetë keni orë, Ja, kun edhe buri, po buri u shku sot natje, unë e kom pas masite. kjo është Mami jam. mami jotë. Thash mos është vjere. Ja, vjerën se kam. Mamin po e merr me vete apo ka ardhur vetë? Jo, ka ardhë kjo më pushim, ka nej 2 muaj e tash po. Jeton jashtë. Po, kjo jeton që 60 vjet atje. Që 60 vjet jeni jashtë vendit. Po, valla. A je mërzit për Po, mos më kthy po, vallaj, po mërzit në i loke, po që me bo vetën këtu? Toni kam atje, s'po kam që vaj. binde edhe këta më kthy këto mos Kur të vinë të në pushim edhe unë e rrije knashna, po i kanë punat, i kanë A je mësu atje do më tona, kishe Po, dashur unë- më kthy këtu për gjithë? Po, vallaj, kisha dash më këthy me pas dikon që rinë me mua. Po, vetër. Shurti nuk e paska. Ja, që 4 vjetë në ka dek. Mushlimi inshallah në xhenet. Inshallah. Po të më thonë vetë, nuk ishe mujtë këto me jetë. Ja, vetën s'moj.
si me ljollë. Sa ju ka mërzit ashtu të atje jashtë vendit me nejt? Sa jeni mërzit edhe, apo thoni që bollu ba më, apo... Valla jemi mërzit balë më i ljoke, po s'po kem të shqare që me bo, tonë janë atje, këta nuk vinë të ashtritas, djemt, s'po kom që me bo, vetëm s'po mëj. Kur ishe familjar që janë mirë atje edhe ty të rrijet pak a shumë? Jo, kur isha tonë janë mirë, tonë i kanë shtëpiat e veta, treja, po edhe ka kom qef. Ka derë t'i kojtë se më hiqet. Ndjenjën tjetër kur vjen këto në Kosovë? Vallaj që 2 muaj e mardh, ju më konë mirë. Se kom matë gjakin e kom pas mirë, këtë ju më konë mirë. Po thuj ti keqi nejta se vetëm s'moj. Sa mirë që domethënë e pas ke qiken edhe po mu i kam me nejt me ty. Po, e kom, unë e banoj net kjo poshtë, e kom që aty me një vanë. Kushi këtu, kushi atje. Po, Kushi këtu, kushi atje. po.